Dhe në frigoriferin tim qëndrojnë gjithmonë ato fletat e rushit të ngrira. Shumë bukur, mami Blerina, që ti e ke mësuar vajzat të gatuaj, edhe pse në një mosh që ndoshta mund ta kaloj kohën me programe të tjera të moshës, vajza jote dhe gatuan. Kujdes makarona, se po derdhe tu, ja, bravo. Kemi marë vetëm të verdhat e tre vezve. Tre vezve. Po, vetëm të verdhen. Dhe të verdhen tani do ta miksojmë me pak piper. Edhe djath të grirë, është djath pecorino, quhet. Dhe është djath i tipik me të cilin bëhet kjo lloj makarone. Kjo lloj makarone. Po. Ti që në Itali besoj ke shumë të qartë se çfarë produkte shka konat, ashtu si kundur dhe ne zjedhim të gatuaj me produkte të konat, se kemi dhe partner të emisioni, dhe duke qenë se jeton në Itali, e di shumë mirë vlerën dhe cilësin që kanë këto produkte. Dhe ja lehtësoj shumë mirë për zgjedhjen e produkteve, dhe më thëmë, kur shkoj ta shqyqyr që kam konat këtu, se marë qëfar të dua. Se marë të dua dhe gatuaj qëfar të dua. Dhe kam produktet fix si ato që unë përdor në Itali kur i gatuaj. Sepse pra ndej vijen, pra tre të verdhat e vezve, i përzjeve me pecorinon, me djathin pecorino, dhe... Dhe doli një fisik... Salc? Po, pak kremoze, të cilën eve këtë do ta miksojmë me pak fare ujin e makaronave. Po. Aty marim edhe pak uj. Po. Shifeni, salca. Kjo është salca e dukur, do gogja djath të grirë, do tre të verdhat e vezve, dhe piper të zi. Po. Të përbashk. Tani, do të sjellim edhe pak të afroj aty unë, mere, Elisa. Faleminderit. Shtoj edhe pak nga uji i makaronave. Po. Të cilat janë duke zier. Nuk duhet të jetë shumë. Dhe i shtojmë. Dhe mbasi ta, po. Do, kur të mbarojnë makaronat të zieri, do të shtojmë të gjithën me pancetën. Po. Bashkë dhe salcën kremoze që u bë. Mhm. Dhe në fund fare, sigurisht do t'i shtojmë sërrisht nga djathi pecorino që kemi në... Ajo mund të serviret në pjatë. Mund të serviret në pjatë. Kjo është receta cilën ti e gatuar për të parë kur, në çfarë moshe? Të recetë mund e kam gatuar për herë të parë, kur shkova në Itali dhe kam qënë 15 vjeqë. Nuk e gatova në fillimet e mija. Mund është pak kota mësoja, sepse gjithma nuk e qëlloja mirë, ose vezët ishin shumë, ose djathi ishte shumë, ose piper ishte shumë. Dhe asnjëherë nuk e kam qëlluar mirë, po mbasi... Pasi kalova ca koja, mora dorën, po. E mësove. Po tjetër, qëfar gatuan? Qëfar të pëlqen të gatuash? Qëfar është gatimi për ty? Ku e gjenë ti atë frymëzimi për gatuar, të del koha të gatuash, të kede mësimet, do të dalësht, që është kafe? Koha më për të gatuar. Koha më për të gatuar, vë në ishin gjithmonë, sepse nuk e shikoj si lodhje, nuk e shikoj si pun, e shikoj më shumë si diçka qefi, që unë e bëj me shumë dëshirë. Dhe e kam dhe si shplodhje mendore, kur ngarkojmë shumë në shkollë, e kam e mirë të futem në kuzhinë, të bëj një pjatë për në ngrënë, dhe në qofë se ham, jafto të gatuaj, dhe jam shumë e qetë. Për një ki, unë dhe të thekse ditë shka, që unë këtu pësjel një pjatë italiane, por unë, kur jam në Itali, në shpinë tonë, unë gatuaj me shumë pjata shqiptare. Pjata shqiptare? Pjata tipike shqiptare. Nga pjatat shqiptare të gatuash dhe ato mikeshat e tua kur i mbledh që ju ke gatuar në një... Mikeshave italiane, ju gatuaj pjata italiane, sepse ato nuk janë... S'ke menduar t'i gatuash në një herë shumë... Jo, pjata shqiptare nuk kanë shumë dëshirë t'i provoj, po unë mund të them që mund të gatuaj gjdo pjatë tradicionale. Dhe nuk është të thënë që unë mund të di recenë përmëndësh, mi afton të shikoj në internet dhe arrit t'a bëj mirë. Po që ta të gjosh nga gjushja, nga dikush tjetër që... Po, shpesher marrë dhe mamin ose gjyshen në telefon. O ma, si ta bëjtë të? Jemi online, da ishme të e për tani WhatsApp-i dhe këto gjyrat e tjera. Ja kryon, një lehtëson komunikimin dhe gjdo reset që ju duhet, Elisa e gatuan. Bu gati panqeta? Panqeta dove pak. Kërim dhe një pjesë të makaronave, i gullojmë dhe kalujmë të supa tani. Vëmëndin të supa dhe Blerina do të ne shpetoj pak, sepse do të përfundojmë. Kemi për ta lidhur këtë recet, pra. Ne kemi vendosur të marim pak makarona, sepse kam nduar... Po, klitharash, sepse janë makaronat të cilat pëthuaj se të gjithi pëlqenjë. Në të më të që të fmijet dhe të rriturit. Ndërko, këtë recet ne mund të servirim dhe me shumë pak fjerëzat të kuqe. Mund të edhin vetëm 2 lukë gjele, fjerëzat të kuqe... Përdonat të kremozitetin e fjerëzat të kuqe. Në vënd të klitharashit. Po, sot kam sjell klitharashin për të treguar që është shumë e pranushme. Pavarësisht se disa mund të mendojnë që karota, qepa dhe patatja nuk mund të shkoj me klitharashin, por jo, shkon, ne do edhim shumë pak sa për t'i dhën një lidhje të letë. Edhe s'ty jem shumë mirë.
Nuk do edhim shumë, ndërkohë bëjmë gati dhe kungullin dhe patatën. Shtojmë edhe kungullin dhe paralelisht po gatuajmë dy receta, një supë edhe pastën ala carbonara që Elisa zgjodhi ta gatuaj sot për gjithë bashkëmoshatarët e saj. Pra, nuk do të thotë që gatimi ka një moshë të caktuar. Jo, është thjesht dëshirë, është thjesht dëshirë. Dhe varet si dëshira, pasioni dhe se si rritet dhe se si ushqehet që në vogëli çdo fëmijë. Që e vogël kemi punuar shumë, nuk ka qenë një fëmijë që hante çdo gjë, ka qenë si të gjithë fëmijët e sotëm. Që kanë pretendime, duan pizza, duan patatet, duan makaronat dhe gjërat e tjera. Pra ti ke bërë këto që ha këtë perimin ose këtë ushqim se të rriten flokët ose ha këtë sepse zbukurohesh. Kjo bën për këtë gjë. Gjërat që preferojnë vajzat. Shumë karrota të bën mirë për syt. Të bën mirë për lëkurën, sepse Elisa ka pas shumë qef gocat që ishin esmerë, ngjyrë bronze vogël. Pastaj mban mend ne i thoshim që po tash karot, beta karoteni të ndihmon kur shkon në plazh dhe ti bëhesh. Ne nisi ndodh. Kjo është vërtet gjithsesi. Jo, është vërtet. Jo, ne nuk kemi gënjur asnjëherë. Në raport me perimet e argumenta bindëse që ajo të punoj vetë me. Po ka qenë shumë e lodhshme dhe motra ime e ka bërë këtë punë kaq lodhshme. Mirelën e përshëndesim, e duam fort. Ajo ka bërë një punë në rritjen e vajzës. Shumë. Sa punëtore moi vetë i çon enët në lavaman e mbaroi recetën Elisa, lund. Këtu te tavolina e degustimit çoje. Elisa e lavamanit dhe djathtin. Ja, edhe djathtin do t'i shtojmë tani dhe Elisa e përfundoi misionin e saj, i takova të dyja dhe më bëri shumë përshtypje mënyra se si nën e bi komunikonin, çfarë do gatuajnë për drek, çfarë do përgatisin për vllain e vogël. Mua më pëlqen kjo, tjetër si pëlqen ajo, dhe thash pse jo të dyja në një eksperiencë të veçantë televizive të gatuani për publikun ton të Reze Dielli. Të lumshin duart Elisa. Do ta provojmë me shumë dëshirë. Ndërkohë, pse jo të marrim stafetën mamit të gatuajmë dhe brusketat, po. Elisa do gatuaj tani edhe brusketat. Për pastën, për shoqëruar edhe supën, mund të jenë para pjatës, më shumë menduam për shoqërimin e supës. Për shoqërimin e supës do brusketa. Brusketa të thjeshta, të shpejta që mund të bëhen derisa Anvisa përgatit diçka tjetër në familjen e saj.